Velipoja është një nga plazhet më të lakmuara të Shqipërisë, e cila të servirë rërën e pastër dhe të jodizuar, detin e kaltër e ajrin e freskët. E cilësuar si një nga perlat e veriut, me lagunën me specet të shumë lojshme, pyje me pemë të ndryshme e malin me pamje madhështore. Por për Velipojën, gjatësinë së verës, më së shumti e kemi dëgjuar të përmendet, për ngjarjet e shumta të ndodhura, kanë qenë të shpeshta mbytjet dhe nuk kanë munguar as aksidentet. Pikërisht ky segment rrugor, shpeshherë gjendur në rradhë të gjata trafiku, si pasojë e rrugës së amortizuar, është bërë edhe shkak i aksidenteve të ndryshme. Aja çfarë mund të quhet edhe si makti i të gjithëve në orët e vona të natës, ku në këtë segment rrugor, prej shumë vitesh mungon ndriçimi, i cili në shumë raste ka qenë faktor kryesor i aksidenteve të ndryshme të ndodhura në këtë aks. Edhe pse ky segment rrugor tashmë i është nënshtruar një rikonstruksioni, ku përfshihen asfaltimi i rrugës, zgjerimi i saj, sinjalistika dhe ndriçimi. Mbetet por të parë nëse të gjitha këto kritere do të plotësohen, duke bërë që ky aks, që të çon drejt plazhit të Velipojës, të jetë në standardet e duhura.